Një draft i ligjit për turizmin i nxjerrë për konsultim parashikon ndër të tjera futjen në sistemin e taksimit të apartamenteve individual, bllloqeve që administrohen në funksion të turizmit apo vilave. Ky hap hidhet fiks në vitin kur bumi turistik i Shqipërisë është i padiskutueshëm dhe ka një debat të madh mbi faktin se ku kanë qëndruar turistët, duke pasur parasysh kapacitetet akomoduese të regjistruara. Konkretisht në renditjen e strukturave akomoduese ligji ka shtuar dhe përfshirjen e disa kategorive të reja të renditura. Apartamenti është njësi banimi e destinuar për të ofruar shërbime akomodimi për turistët, e përbërë minimalisht nga një dhomë ndjenjë ose kuzhinë, një ose më shumë dhoma gjumi dhe më të paktën një tualet. Bllok apartamentesh janë dy ose më shumë apartamente të cilat menaxhohen nga i njëjti supermarrës turistik. Dhomë nuk kupton një njësi të veçantë të ndërtesë rezidenciale, biznesi ose një ndërtesë banimi, në të cilën ofrohet shërbimi akomodimit për turistët. Vilë është një ndërtesë e veçantë me obor dhe hapësirë kopshtje destinuar për të ofruar shërbime akomodimi për turistët në zona turistike. Hotel trashëgimi kulturore është një strukturë akomoduese e vendosur në objekte të trashëgimisë kulturore, të njohura nga organet përgjegjëse për trashëgiminë kulturore. Hoteli shpërndar është një strukturë akomoduese i cili ofron shërbimet e mikpritjes për vizitorët, i përbërë nga shtëpi, apartamente ose dhoma të vendosura në ndërtesa të veçanta, ekzistuese afër njëra tjetrës, të menaxhuara nga i njëjti supermarrës turistik, thuhet në ligj.